as një përgjigje për shashkat të cilat duan të largojnë vëmendjen tuaj nga mbi 83.000 vota të pavlefshme që janë atje. Dhe që me pamje filmike duhet parë se si janë bërë të pavlefshme një pjesë e madhe tyre, sepse nuk ka statistikë në botë që të justifikojë këtë rekord pavlefshmërie. Ndërkohë që ju dini shumë mirë se diferenca është jashtëzakonisht e ngushtë. Ka mund të vizin shumë mandate këtu. Në këto gjitha këto çarqe të ne duhet të mbajmë vëmendjen këtu. Po të ishte për këtë histori, kisha vetë kisha një 100 herë Ilir Meta nga presidenca, po ju dini që unë mbaj fjalën edhe në 24 korrik 2022 këtu do bëjmë konferencën e fundit të për shtyp së bashku.